Olta Gixhari dhe Kiara Titos, dy emra të cilat kanë qenë në qendër të vëmendjes në Big Brother VIP Albania edicion e dytë, një herë mike, një herë armike. Të gjithë e dim historinë e kësaj dyshe në Big Brother dhe pasaj. Por përse dy bukuroshe tashmë janë në garë me njëra tjetrën, ose më sakt, fansat i vendosin në garë. Të dyja plot sukses në Big Brother, të dyja shtatzan, të dyja pjesë Dancing with the Stars, dhe të dyja në garë kush ka më shumë klikime se kush. E nisi Kiara Titos me videon e veçantë të gender reveal ku zbuloi gjininë e bebit, me anë të një video emocionuese që ndau për fansat e saj, për të pasuar sot me Olta Gixharin, e cila gjithashtu e ka realizuar këtë fest. Dhe fansat kanë nisur të numërojnë pëlqimet dhe shikimet kush ka triumfuar.